Katër aksidente rrugore kanë ndodhur brenda së premtes në disa akse të vendit, duke lënë një të vdekur dhe 6 të plagosur. Një 51 vjeçar i identifikuar me inicialet GK humbi jetën në afërsitë të fshatit Podgorjet Korçës pasi u rrëzua duke udhëtuar me një motor. Ndërkohë 5 persona mbetën të plagosur si pasojë përplasjes së dy mjeteve në aksin Milot Rëshen, pranë vendit të quajtur Ura me tre harqe, ku 3 prej të lënduarve mësohet se janë në gjendje të rëndë. Të plagosurit janë nisur drejt spitalit të traumës për mjekim të specializuar, ndërkohë nga të dhënat e para dyshohet se shkak u bë një parakalim i gabuar. Në orët e para të mëngjesit të së premtes, një 60 vjeçar mbeti i plagosur në një aksident rrugor në fshatin Melgushe, në aksin Shkodër-Kryebushat. Zef Paloka po udhëtonte me një motor kur u përplas nga një makinë. Ai u transportua me urgjencë në spitalin e Shkodrës dhe ndodhet në gjendje kritike për jetën. Ndërkohë aksidenti në Tiranë u regjistrua në Unaz, pranish restorant Dursit, ku u përplas një makinë Foristrat tip Mercedes me një motor, por nga kjo përplasje nuk u raportua për persona të lënduar.